Pra jahudit kështu kanë mendua. Ka thonë shkojmë sabat ta pranojmë islamin. Na kësham dalmi. Edhe këta pse çështë kanë bë? Pra sigur sot që bojnë. Sot e përdonin këtë. Thot po po e kam lexuar në Kur'anin. S'ka kur gjonta. Keni pa plot prej njerëzve që dalin në emisione, mbahen intelektualë kështu me radh, kur flitet për islam thot e kum lexuar thot historinë e Muhamedit alayhis salam, ai nuk thot alayhis salam, e kum lexuar thot në Kur'anin, pra kjo është mendësia e këtyre njerëzve. Këta e zojnë veten që janë më të mëshmi në botë. Dhe këtyre nuk guxon më u hik diçka. Andaj sikur që ka thonë arabët, "Law kana khayran ma sabaquna ilay." Ti shkon islami i khairit, s'kishin shkuar përpara neve Bilalje fukarat. Na ishim kon përpara aty. Pa jo sa khair. Sikur që thonë plot me njerëzve. Apo kur flasim me njerëz, për shembull, namaz, jo namazli me namazli. Apo kur shpesh nëpër familje ndodh, për shembull prindi runa Zot nuk fal namaz dhe djali fal namaz, dhe çfarë i thot? O djali jam thot. Mu kanë hajër, unë e shkojnë gjami, po ti këgjëllë muë. Pro dhe nakë, unë e gjithaj baba i madhë, që ka jetu 700.000 vjetë, apo edhe ka përvoja i ka lexuar 300 libra, unë e shkojnë gjami, ti shkojnë. Pra, aje shpash, vetë vetën, së shumë i meqëm, nuk i ika ti e mira. E qëfar ban? E këshilon pra djalin e vetë. Edhe këtu ndodhë dhe shpesh, profesorat të ndryshëm, mësus të ndryshëm, që ka i thënë? S'ki nevoj të shumë me shku në gjami. A mu shkojnë, mu kanë, shkojnë, mësus i jatë, thotë. Pra une si i meqëm, si i shkollum, si i përparum, edhe njeri që i kuptoj gjerat, unë nuk përshkoj, ti përshkoj. Pra, si kur e bëjnë vetë vetën e vetë mizan të njojës të vërtetave.